Gjanë më të mirë që më ka ndodhur është që kam njoft nuse. Cili është kujtimi më i mirë që e keni prej fëmisë? Shembull, lodrat e fëmijërisë janë shumë të mira. E kam djegur një, një son të thënë. Edhe më ka rre babgjyshi, ja, e më kujtohet më shumë. Oh, oh. Thash të letrës, i pështillin me, me një konop, edhe me atë lunim, s'kishim top atër. Tam, me vllaun tem, që kena zhvillu lojna, kështu diçka kompjuterike. Notat, po se po, ato kanë qenë gëzim jashtëzakonshëm që mezi s'kam prit me shku në shtëpi edhe me tregu. Gjanë më të mirë që më ka ndodhur është që kam njoft nuse. Sa vjeç jeni njoftu? Ka Dy vite ka. Që dy vite, Po. po prej fëminisë. A e ke Prej ndru kështu fëminisë. ti një dashur si nusja që e ke po, tash? Si ëndër, kam fëmijë. pasur mu ka bërë realitet. Kështu me flokët e kafta gjatë, Gjithçka, gjithçka, gjithçka. kujtimet e bukura, nuk harron kurr, po që mi nda me botën, sot duhet internet i shpejt, e ju i keni 30 giga prej Supersim. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. shumë. Tash ti Ah, ki 30 Supersimi. giga internet po prej Supersim. I gëzofsh. Faleminderit, po nëse kemi përdorë. Faleminderit shumë ty. 30 giga prej Supersim Alja, dhurojt që Komentoni edhe jo kujtimin më të mirë nga fëmiria.